Biskotat e famshme me të cilat besoj jemi rritur të gjithë, unë sot vendosa të përgatis në shtëpi, janë shumë të thjeshta në përgatitje dhe shumë të shijshme gjithashtu. Si fillim për këtë recetë do të na duhet një vezë, 40 gram gjalpë i shkrirë, 100 ml vaj luledielli, dhe miell. Miellin do ta hedhim pak nga pak, por në total do të na duhet rreth 500 gram miell. Do vazhdojmë të përzijmë mirë. Do t'i hedh rreth 10 gram pluhur.Pjekje, nëse nuk keni pluhur.Pjekje mund t'i hedhni sodë buke, rreth 1 lugë çaji sodë buke dhe vanilje. Do vazhdojmë t'i përzijmë mirë derisa pluhuri i pjekës dhe vanilja mos na ngelen më me kokriza. Do vazhdojmë t'i hedhim përsëri miell. Tashmë do filloj ta punoj mirë me duar për t'i dhënë formën e një brumi që mos të jetë shumë i fortë, por dhe jo shumë i butë që të na ngjiset tek duart. Do ta vendos në tavolinën e punës ku do hedh miell poshtë dhe miell sipër brumit dhe me ndihmën e një akllari do ta hap në formë të rrumbullakut ose në formë pete. Pasi ja kemi hapur, do t'i japim format e rrumbullakta. Unë kam përdorur këtë formën e kuzhinës, por nëse nuk e keni mund të përdorni thjesht një gotë. Pjesën që do të mbesin nga brumi i biskotave të formuara nuk do ta hedhim, por do ta mbajmë aty sepse do ta përdorim pak më vonë. Tashmë me kujdes biskota do t'i vendos në tepsi ku poshtë i kam vendosur letër pjekje. Nëse nuk keni letër pjekje, tavën mund ta lyeni me vaj ose me gjalpë. Tashmë brumin që teproj, siç e shikoni nga biskota, do të marr pjesë të vogla të brumit për të formuar ca topa të vegjël të rrumbullakut, të cilat do t'i vendosim sipër biskotave. Si që shikoni nga duart e mia, unë i kam lyer pak duart me vaj në mënyrë të tillë që topat të formohen më kollaj. Tashmë do t'i vendosim të gjitha një nga një afër njëra tjetrës sipër biskotave. Pasi kemi vendosur, do t'i shtypim pak me duar, jo që t'i prishim formën, por thjesht që të ngulen pak më shumë tek brumi i biskotës. Dhe do të veprojmë në të njëjtën mënyrë me të gjitha të mbeturat. Do t'i vendosim në furrë të parangruar me 200 gradë për 15 minuta. Pasi biskotat janë pjekur, do t'i lej të ftohen plotësisht, ndërkohë që këtu kam 80 gram gelatin, frutash, në këtë rast portokalli, dhe do t'i hedh 250 ml ujë. Do ta përzijmë mirë. Besoj gelatinën mund ta gjeni në çdo supermarket, për ata që jetojnë jashtë mund ta gjeni tek dyqanet turke. Do t'ia hedhim të gjitha biskotave një nga një. Pasi të përgatitet, gelatina nuk duhet të qëndrojë për shumë kohë pa u përdorur, sepse mund të ngrijë. Kështu që unë e kam lënë rreth 5 minuta dhe e kam hedhur direkt ke biskota, se siç e shikoni ka filluar të ngrijë paksa, nuk është më si ujë siç që në fillim.
Pasi kam hedhur gelatinën të gjitha biskotave, sipër do t'i hedh këto copsat e vogla të çokoladës që nuk e di në fakt si quhen në shqip. Tashmë biskotat janë gati për të konsumuar. Unë kam bërë version pak më të madh se ato originalet, por shija besoj është e njëjtë. Ja vlen t'i provoni. Nëse e provoni, ju bëft mirë dhe shumë faleminderit që më ndiqni.